A qajnë burat? Kush ju ka thonë se burat nuk qajnë? Por ata qajnë me rastin e vdekjes së nënave të tyre, nga se vetëm në prehrin e tyre burin ndjehet i vogël, e mungesa e nënës aty për aty u ndryshon gjendjen e tyre prej burr shtetasive të fort në një fëmijë të vogël. Qajnë burat kur e humbin babaun e tyre, nga se nga ky qast mbetet ai baba i të tjerëve. Ai tani më është shtylla e shtëpisë, ai tani më është kulmi i qatisë. Po, ore po, qajnë burat, atëherë kur ju sëmurën fëmijët, por me shpinë të këthyrë, që ata mos të shohin shtyllën e shtëpisë duke u dridhur e të dobësohen më shumë e të kenë një jetë të hidhur. Burat qajnë kur i përcjellin vajzat e tyre për nuse, pas shumë viteve lumturie e kënaqësi në këtë shtëpi, tani vjen ndarja dhe frika për këtë ardhmëri. O Zot, nëse do të jetë zjarr e ardhurë e tyre, apo lule me hjeshi. Burat qajnë kur nuk i asigurojnë fëmijëve të tyre një copë buke, një lodër apo një dëshirë të tyre. Burat qajnë kur i gëzojnë sukseseve të fëmijëve të tyre, apo një përqafimi të ngrohët e një fjale së mirë. Burat qajnë me nënshtrim ndaj Zotit dhe imanit, burat qajnë në braktisjen e tokëve të tyre dhe vatanit, por ama ata qajnë kur bie shi, ata qajnë kur janë në vetmi, e lotët e tyre nuk lënë gjurmë në sy. Ata dalin nga zemra e futën në zemër, ata gjurmojnë më fillë se sa ata merë mendja. Gjurmët e lotëve të burave janë në rrudhja e fytyrës, gjurmët e lotëve janë zbardhja e mjekrës dhe flokëve të tyre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.